Ndërkohë, në këto momente do të zhvillojmë një bisedë me gazetarin, njëkohësisht kolegun tim nga Lezhë, Gjergj Figuri, për të parë se si është situata e bregdetit të pjesës veri perëndimore të Shqipërisë. Gjergj Figuri është me mua në këto momente. Gjergj, unë të përshëndes nga studio ndërkohë. E shohë që ti je stacionuar në një lokacion kulturor historik apo jo? Të prisja në plazh, në fakt. Në fakt, nuk u zhvendosëm në plazh edhe për një element rëndësishëm, për thënë se nëse ti zgjell Lezhën mund të kesh mundësi më shumë se aq, dhe ndoshta edhe këtu duhet jetë edhe përqendrimi kryesor, sepse në të vërtetë pushuesit jo vetëm në Lezhë, por kudo në Shqipëri, nuk shkojnë vetëm për ujë dhe rërën, por më tepër se aq dhe kërkojnë gjithmonë më tepër se aq. Ky është vendbarrimi i Skënderbeut dhe është një nga atraksionet më të mëdha kulturore, le të themi edhe në Shqipëri, për shkak të rëndësisë që ka, sepse është edhe vendi ku është bërë bastida e Lezhës, por edhe vendi ku është thuhet është varrosur heroi kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ndaj edhe është një atraksion turistik për gjithë pushuesit që kanë dëshirë të eksplorojnë historinë e Shqipërisë, e në këtë rast historinë e Lezhës, për të rikthyer tek tashi si bora për pjesën që ju keni më shumë interes, në publiku ka më shumë interes për ditur. Atëherë, Gjergj, shumë interes kemi edhe ne, gjithashtu edhe publiku, të të pyes pak, sepse gjithë një gjendja krahasohet ndoshta me vitet e kaluara. Në raport me vitin e kaluar, si është numri i pushuesve në Lezhë këtë sezon? Edhe pse jemi, më thonë, ka përfunduar gati korriku, është dhe gushti për para, por gjithsesi, besoj një ide krijohet. Si është në raport me vitin e kaluar? Si bora, për të bërë këtë analizë, në fakt nuk duhet merret në konsiderat dy vitet e fundit, as 2020 dhe as 2021. Për dy elementë thjesht, sepse 2020 ishte pandemi, dhe 2021 ishte një vit lirie plot pas një viti mungesë. Na edhe ndoshta krahasimet më së shumti duhet bërë me vitin 2019. Dhe nëse bëjmë këtë krahasim, le të themi që bregdeti i Shëngjinit në këto momente që flasim, le të themi është në kapacitete të pilota dhe sigurisht edhe me tendencë në rritje nga momenti në moment, sepse përveç pushuesve kosovarë që vinë që prej muajit maj dhe sigurisht deri në mesin e shtatorit, Lezhë ka edhe një specifik tjetër që në fund të korriku dhe me fillimin e gushtit ka edhe rikthim të emigrantëve, çfarë pritet të rrisë akoma më shumë interesin e pushuesve drejt kësaj zone turistike. Në fakt, nëse një pjesë e mirë shohin që ka pozicione të çadrave të boshatisura, ka një arsye për të cilin e lëndon. Këtë vit ndoshta nisur nga interesi më i shtuar i privatëve për të pasur zona publike, është zgjeruar harta ku vendosen stacione publike, më fal, stacione private plazhit, që dikur përqendroheshin kryesisht në qendër të Shëngjinit dhe tek Rana Hellur, ndërkohë aktualisht i kemi edhe në Kune, edhe në Vajin, sigurisht që dhe Talia ka një tjetër, le të themi, densitet të këtyre stacioneve të plazhit private. Edhe kjo është indikim, përveç kësaj, ka në dy vitet e fundit, le të themi, kapaciteti i hotelier. Në Shëngjin është rritur me të paktën 3.000 dhoma, çfarë do thotë se në një përdoritje mesatare i bie që t'jenë 9.000 shtretër të rinj që janë shtuar dhe sigurisht kjo ka bërë një shpërndarje edhe më të madhe të të gjithë pushuesve në zonën bregdetare të Lezhës që nga Rana Hellur dhe deri në Tale. Pra, pushuesit janë të konsiderueshëm, në fakt kjo sjell edhe një problematik që për qytetarët nuk është e mirë, por për bizneset është e pavarshme, rrit trafikun dhe kjo është vënë re edhe ditët e fundit kur për të kaluar Lezhën duhet më shumë se 30 minuta, që do të thotë në një distancë jo më shumë se 5 kilometra. Edhe kjo tregon për fluksin e pushuesve dhe vizitorëve që janë në këto momente në zonën bregdetare të Lezhës, të gjithë të vi bregdetare prej rreth 26 kilometrash. Mund të themi se është e kënaqshme ky interesi pushuesve për të ardhur drejt Lezhës. Normalisht është më pak se viti 2021, por është në të njëjtat parametra me, le të themi, me ato të vitit 2019, kur ishim në kushte të ngjashme me të vitit 2022. Ta kuptoj. Gjergj, një pjesë e mirë e pushuesve në bregdetin e Lezhës kam përshtypjen se janë shtetas nga Kosova, apo jo?
Po sigurisht Lesha për shkak të afërsisë që ka rruga Kombit, por edhe ti një element i shumë rëndësishëm që nuk thuhet. Është edhe letimi afërsia gjyqësore që kanë për të komunikuar dhe kjo bën që numri më i madh i pushuesve në Lezhë rreth 70% ose edhe më shumë të jenë pushues nga Kosova. Janë këto të fundit që jo vetëm kanë ardhur dhe zgjedhën Lezhën për të pushuar, por në fakt një numër i konsiderueshëm e tyre tashmë kanë shtëpitë e tyre në këtë zonë bregdetare dhe kjo detyrimisht i bën ata qytetarë të Shëngjinit, por edhe pushues të Shëngjinit. Nuk mungojnë pushuesit nga Maqedonia e Veriut, të cilët edhe ata tashmë duket sikur kanë gjetur një dakordsi për të ardhur drejt bregdetit të Shëngjinit kryesisht, por edhe në Tale dhe një pjesë që le të themi kanë të ardhura akoma më të larta, është vendosur drejt Tiranës së Hellur. Por në Shëngjin ky numër duket se ka edhe një element tjetër. Një pjesë e konsiderueshme bizneseve të hapura, bizneseve të shërbimit, kryesisht bare dhe restorante dhe në numër më të pakët të hoteleve janë marrë pikërisht nga posedues shqiptar të Kosovës. Dhe kjo duket se ndikon sepse tërheqin më shumë interesin e vetë kosovarëve drejt bregdetit të Shëngjinit dhe kjo bën që kjo të jetë top lista e frekuentuesve dhe pushuesve në Shëngjin, por pa diskutim pastaj ka edhe pushues që vinë nga Polonia, Çekia, por nuk mungojnë edhe italianët. Duket se këto të fundit pikërisht po zbulojnë një mundësi të mirë të tyre për pushime më pak të kushtueshme se që mund t'i kenë në Itali dhe këte kemi konstatuar edhe gjatë kontakteve që kemi patur me ta. Pavarësisht se deklarojnë se mund t'jetë çmime që mund t'jenë pa përballueshme për vendasit, por që janë shumë të përballueshme për tyre krahasuar nivelit ekonomik që ata kanë dhe pagave që kanë. Kjo ka bërë që si, të ketë, le të themi, pushues shumë heterogen në Shëngjin, por nëse ti do pyesish 10 veta, e sigur që 7 do t'jenë shqiptarë të Kosovës. E, kuptoj. Ndërkohë, kur bëhet fjalë për pushime, Gjergj, është më pak të periudhë që ka ndikuar edhe pandemia, fakti që jemi edhe në kriza thuajse të një pasnjëshme, që këto reflektohen në portofolin tonë në fund të ditës, kështu që njerëzit janë të prirur për të shkuar në vende që janë edhe ekonomike, po që edhe mund të kënaqen.